Sa i takon aspekteve të tjera, nga është nisur presidenti i Republikës. Një arsye themelore, absolutisht, sepse presidenti është edhe kryetari i Këshillit të Sigurisë Kombëtare, përveç atribute të tjera kushtetuese, është siguria publike, është siguria kombëtare, është stabiliteti i vendit. Nuk do doja të bëja një ekspoze më të gjatë për të kthyer pas disa muaj më parë, por mund t'ju them që presidenti i Republikës për shkak të detyrës së tij ka patur informacione të mjaftueshme si në rrugë zyrtare dhe shtetërore nga institucionet më të larta të sigurisë kombëtare, qoftë edhe përmes burimeve të tjera, për përpjekjet për të organizuar akte destabilizimi në vend. Në mënyrë të veçantë, në datën 7 qershor, një ditë përpara se presidenti të bënte publik vendimin e tij për ose paralajmërimin e tij për shfuqizimin e datës 30 qershor, ka marrë një informacion i cili natyrisht është sekret dhe i klasifikuar, në rast se komisioni dëshiron të njihet me të, sigurisht kjo mund të ndodhi, pasi ti marrë miratim edhe institucionit sipas ligjit që e ka sjell të informacion, dhe së dyti pasi të verifikohen dhe certifikatat e sigurisë të gjithë anëtarëve të komisionit. Por me pak fjalë, përveç shumë informacione të tjera, ky informacion bëndet qartë që personat të caktuar do të përpiqeshin të shfrytëzonin mitingun e lajmëruar nga opozita për datën 8 qershor, përveç akteve të tjera, edhe për djegjen e kuvendit të Shqipërisë. Sigurisht që ky ishte një informacion i ri në këtë drejtim, por absolutisht ishte tërësisht i besueshëm. Po të kemi parasysh protestat e mëpashme, ngjarjet e zhvilluara përpara kuvendit të Shqipërisë, po të kemi parasysh pasojat nga këto protesta dhe nga këto konfrontime si rezultatit cilave besoj i keni në konsiderat e deklaratat e Ministrisë Brendshme, po të gjithë aktorëve të tjerë për shumë polisë të plagosur, për shumë qytetarë të dëmtuar e kështu në vim. Dhe duke e kombinuar këtë informacion dhe informacione të tjera me të gjitha rrethanat e brendshme dhe ndërkombëtare, padyshim që presidenti nuk mund të pranonte, apo nuk mund të lejonte, apo nuk mund të mos shmangte një reichstag të rinë Shqipëri. Që do thot një ngjarje e cila mund prodhonte jo më vetëm plagosje dhe dëmtime nga ana e policisë dhe nga ana e qytetarëve, po mund prodhonte dhe pasoja për jetën e qytetarëve, përveç se një shkatrim të imazhit të vendit tonë, i cili edhe aq sa ngjarje ishin zhvilluar deri në atë moment, ishte dëmtuar më së shumti. Kështu që së bashku me ekipin tim të sigurisë kombëtare, bazuar në të gjitha informacionet, por edhe në këtë informacion që është informacion është sekret, është i klasifikuar, është shtetëror, dhe nga të gjitha burimet e tjera që kemi patur, gjykuam se ishte momenti i duhur për të parandaluar një ngjarje e cila mund të sillte pasuja të mëdha. Mos harrojmë se historia e vendit tonë, për fat të keq, nga 2 prilli e deri në 21 janar, është plot me ngjarje të tilla të hidhura, ku përmes protestave, gjatë protestave, kemi patur edhe viktima